Nisin hetimet nda i shefit ekzekutiv të Telekomit Frances Didier Lombard në lidhje me një serive të vrasjesh të ndodhura vitet e fundit në këtë kompani. Lombard dëshmar në pyeti nga prokurorët në lidhje me akuzat e nga të smimi punojnësve. Në vitet 2008 dhe 2009, 30 punojnës të gjigandit të telekomunikacionit, kryen vetë vrasje që besohet të ketë pasur lidhje me praktikat e ashpra të menagjimit dhe ngacmimeve të smimeve psikologike. Për para njësjesë procedurave ligjore, Lombard shkroj në gazetën Le Monde se kundërshton të idenë se ristrukturimet e kompanisë mund të kenë shkaktuar zemërimin e punojësve dhe përpasoj edhe tragedit njërzore. Por sindikatat nuk e pranojnë këtë dhe bëjnë përgjegjës Lombard dhe gjish krejrë të tjerë të kompanisë. Lombard du të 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 dorhiqet nga posti ti në vitin 2010, por nuk pëmbahet në burg pas i pagoj 100.000 euro për lirimin me kusht. Me ardhin e ti në kryet të kompanisë franceze në vitin 2005, a i shkurtoj mira vende pune. Nivelli vrasjeve në kompanin France Telekom nuk ishte më i lartë sa i mesatare së këti vendi, por vdekje të rhoqën vëmendjen e medjas, pasi shumë prej të vetë vrarve shënime ku bunin përgjegjës presionin nga managjimi. Si pas sindikatave të punojnësve, praktikat e ashpra si lëvizet e detyruara dhe arritja objektivave të pamundur, ishin shkache që, që kanë quar në vetë vrasje, por Telekomi francez mbroj duke thënë se nivelli vetë vrasjeve nuk është mëj lartë se në pjesën tjetër të popullësis.